Stuttgart noch ein deutscher Dimensionist, wird gespürt und so was kann man nur benutzen. In der Nacht vor allem zu den Alpen noch schlimm. Gjatë një replikë që ish kryeministri Berisha kishte dhënë me Samir Tahirin, kur u përmend emri juaj, ju mori në një mbrojtje gati më shumë personale se sa po themon politike. Zoti Berisha, ju drejtoa Samir Tahir duke thënë se kur përmendesh emrin e Gjin Gjonet duhet lash gojën. Pse ju mbron kaq fort Sali Berisha? Të them të drejtën, edhe gjatë periudhës të cilët ka pas një ankesë nga ana autoriteteve gjermane në momentin e një konflikti, por edhe në momentin aktual them që politikani Berisha është njeriu më i mirë informuar sot në Shqipëri. Ka një karrierë politike prej 25 vjetëve të cila ka pas ulje dhe ngritje e veta, por është pjesë e një orë. Po, pjesë edhe të them të drejtën, gjatë gjithë kësaj periudhe kohë ka pas, si duket në pikpamjen e tij, ka investiguar në gjithë elementet e mi të karrierës time, duke përfshirë edhe elementet e deklarimit pasurisë ose qëndrimet e mia. Dhe ky është një qëndrim që them të drejtën e vlerësoj jashtëzakonisht shumë nga zoti Berisha, edhe si njeri edhe si politikan, për akuzat të pa baza që ministri i mbrendshëm zoti Sajmi Tahiri, akuza personale dhe pa asnjë bazë. Dhe me drejt Berisha ka përmend aty që zoti Gjin Gjoni ju nështru të gjitha procedurave ligjore dhe legale, arriti që të shkoj për para organeve të drejtësisë dhe organet të drejtësisë rezultuan që nuk ekziston nga asnjë elementet, kurse zoti Tahiri cili aktualisht... Zoti Gjoni, ka një pakën e eksperiencët time si gazetar prej shumë vitësh, Sali Berisha është mjaft i kujdesshëm për ta kthyer debatin nga debat parimor, gjithmonë në kundërshtaj, në debat të mbrojtjes së individëve. Këtë gjë ka bën mjaft rrallë. Të paktën në parlament për mosh rast i dytë që dëgjoj. Pasi debatit të famshëm që është bërë në Mosgabon në vitet 2008-2009, ku e mbrojti personalisht biznesmenin bosnjak Damir Fazlić, dhe është rast i dytë kur Sali Berisha merr në mbrojtje një emër të përveçëm dhe madje nuk e merr vetëm mbrojtje për shkak të profesionit, por po recitoj u shpresë se kur të përmend një emrin e Gjin Gjonit, duhet lani gojen. A ju ka ndonjë borxh? Paktën mediat e majta mbrëm kanë aluduar shumë pas kësaj, sepse gjithë ju ka bërë përshtypje. A ju ka ndonjë borxh, Sali Berisha, që ju merr në mbrojtje në mënyrë specifike? Në mënyrë më absolute, zoti Sali Berisha nuk ka as edhe një lloj borxhi ndaj meje dhe as unë ndaj Sali Berishës. Kemi një raport normal, jo shumë të afërt, për shkak sepse marrëdhëniet e mia me zotin Berisha në pozicionin e ati si kryeministër dhe sot si politikan ose si deputet, kanë qenë jashtëzakonisht shumë të larta, për shkak se unë jam pjesë gjyqësorit, asnjëherë s'kam qenë pjesë e politikës, por të them të drejtën, në gjithë këtë sulm i cili është realizuar, që në momentin e parë, deri në momentin aktual, unë kam informuar rregullisht të gjitha institucionet ndërkombëtare, duke filluar që nga Departamenti i Shtetit, që nga Komisioni Evropian. Kam disa letra të cilët janë drejtuar në adresë të tyre, ku është shpjeguar në mënyrë të mirëfill dhe taksative të gjithë problematikat që janë ngritur. Kam pasur reagime, është e vërtet që Berisha është personi i cili ka kontaktet më të mëdha me institucionet ndërkombëtare, përveç ambasadorëve të cilët janë të atashuar në Shqipëri, që kanë pas kontaktet vazhdushme si politikani më me influencë aktualisht në arenën politike, por në anën tjetër edhe institucionet tjera ndërkombëtare të cilët kanë ardhur në Shqipëri, pa dyshim që janë takuar dhe ka qenë pjesë e shqetësimit.